Jeta vazhdon me zakonet e saj të vjetra dhe fjalimet tona të mbushura plot me fjalë të mira për të luftuar ndryshimin e klimës nuk ndryshojnë asgjë. Edhe më keq, dhe objektivat ambicioze po shtyhen edhe një herë në një botë që gjithmonë më shumë është çoroditur e thellësisht e ndarë. Kjo u theksua nga kryeministri Edi Rama gjatë fjalës së tij në samitin e liderëve botërorë të veprimit për klimën që po zhvillohet në Baku të Azerbajxhanit. Vi këtu nga një vend i vogël në mes të Evropës, Shqipëria, ku jemi krenar që kemi prodhim 100% me energji të ripërtëritshme. Por çfarë nënkupton kjo për të ardhmen e botës, nëse ndotësit më të mëdhej vazhdojnë punën e tyre si përherë, larg qoftë jap leksion ndonjërit. Duke qenë se në fund të fundit jemi mësuar që të na bëjnë leksione, jo të bëjmë ne të tjerëve. Por ideja ime është çfarë dreqin po bëjmë me këto mbledhje njëra pas tjetrës. Nëse nuk ka vullnet politik në horizont për të shkuar për tej fjalëve dhe për të bashkuar për veprime kuptimplota, akoma më keq, disa aktorë të mëdhej dhe të vegjel edhe e bojkotuan këtë ngjarje vjetore. Kreu i qeverisë theksoi se ne shqiptarët kemi jetuar në mallkimin e një historie mizore që na la në një izolim të plot. Ndërkohë që së fundmi jemi bekuar edhe me shoqërinë në BE-s, por ajo çfarë po ndodh në Europë dhe në botë sot nuk lë shumë hapësirë për optimizëm, edhe pse optimizmi është vetëm një mënyrë jetese që njohim ne shqiptarët, theksoi Rama.